Urgjentisht, sipas Sindit, Melisa, Mevlani dhe Ana duhet të lëmë përfundimisht muzikën. Sindi e programit ka qenë e ftuar tek një emision me Ermal Peçin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë intervistës u ndalën tek konkurentët e tjerë, në veçanti tek ata që kanë bërë edhe këngë. Fenomen për të cilin Ermali e pyet Sindin se si e ka parë dhe se si është reagimi që ka në rrjetet sociale ajo për Anën. Muzika është një profesion shumë i vështirë dhe ti nuk duhet të zgjohesh një ditë dhe të thuash, unë jam këngëtare. Jam shumë e sigur që këta personazhe nëse nuk do të ishin në program, nuk do të kishin marrë asnjë mijë klikime. Ermali e pyet mes Melisës, Mevlani dhe Anës kujt do t'i kërkonte të mos këndonte më. Edhe ajo u përgjigj, të treve, është e tmerrshme.